Përshëndetje të gjithëve. Sot do të bëjmë diçka ndryshe. Shpesh ne kritikojmë trupin për atë që nuk është, por rrallëherë e falënderojmë për mrekullinë që është. Prandaj sot do t'u flasim qelizave tona me inteligjencë dhe dashuri. Le ta fillojmë këtë bisedë me tempullin tonë. Të dashura qelizat e mia, ju falënderoj. Ju jeni miliarda pika drite që punoni në harmoni pa kërkuar asgjë mbrapsht. Ju njoh si inteligjencë të pastër. Gjaku im, ti je lumi i jetës time. Faleminderit që transporton oksigjen dhe ushqim në çdo cep të qenies sime, duke më mbajtur gjallë dhe të freskët në çdo sekondë. Zemra ime, faleminderit për ritmin tënd të palodhur. Ti rrah me dashuri edhe kur unë jam në gjumë. Mëlçi dhe veshkat e mia, ju falënderoj që pastroni trupin tim, duke mbajtur vetëm atë që më shërben dhe duke larguar atë që nuk më duhet më. Faleminderit mushkërive të mia që më mbushni me frymën e jetës, duke më lidhur me Zotin në çdo frymë që unë marr. Faleminderit eshtrave të mi. Ju jeni shtylla ime e fortë. Faleminderit që më mbani drejt dhe më jepni formë. Ju jeni simbol i qëndrueshmërisë sime. Muskujve dhe indeve, faleminderit për forcën dhe fuqinë. Përmes jush unë kërcej, eci, përqafoj dhe përjetoj botën fizike. Venave dhe nervave të mia, faleminderit që jeni rrjeti i komunikimit perfekt, duke përcjellë mesazhet e jetës me shpejtësinë e dritës. Faleminderit lëkurës sime. Ti je mbrojtja ime, ti je mburoja ime më e bukur. Faleminderit që më mbron. Faleminderit që më lejon të ndjej, të ndjej prekjen dhe që përtrihesh vazhdimisht. Ti je kufiri ku shpirti im takon botën. Trupi im, unë të kërkoj falje nëse të kam gjykuar apo injoruar. Nga sot, unë zgjedh të të shoh me sytë e zemrës. Si një manifestim të shëndetit hyjnor. Ti je i shëndetshëm. Trupi im, ti je i fortë. Ti je i dashur. Faleminderit. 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 Unë nuk i lejoj më mendimet e mia të kritikojnë trupin tim. Unë i flas atij me fjalë jete, dashurie dhe përkëdhelje. Unë e falenderoj trupin tim që më mbështet dhe më lejon të përjetoj botën.